Një përzgjedhje e zgjuar, Hotel Number One. Make your best choice. Oferta mere, kompjuter Siemens me procesor Intel Dual Core me 2 GB RAM, hard disk 80 GB dhe monitor flat 18 polësh vetëm për 120 euro ose 16.900 lek. Përfitoni nga oferta mere, e cila do t'jetë limituar dhe vetëm tek dyqani pran Alpo Televizion. Porosi tani në numrin 069-53-06-570 dhe transporti dhe montimi do të bëhe falas. Keni nevoj për pjesë këmbimi? Vizitoni dyqanin ton pran Alpo Televizion, ku do të gjeni gjithë shka ju nevojitet për automjetin tuaj. Me garancin më të madhe, laptopët dhe kompjuterat më të lirë ju do t'i gjeni tek dyqani pran Alpo Televizion. Kompjutera me parametra të mirë dhe markat e njohura, si Dell, HP e të tjerë, bëjnë që jetëgjatësia atyre të jetë maksimale. Tek ne, ju mund të porositni dhe kompjuterat për punë speciale dhe të vështira, sepse tek ne çdo gjë është e mundur. Gjithashtu në këtë njësi mund të kryeni dhe formatimin e kompjuterit tuaj në kohën më të shpejtë dhe me çmimin më të lirë të mundshëm, sepse ne shesim lirë dhe formatojmë më lirë kompjuterin tuaj. Vendosëm për këtë. Parkete Floreco, për momentet tuaja më të lumtur. Zbuloni edhe ju larmin e parketeve të klasit të parë dhe gjeni sipas dëshirës atë që ju përshtatet më së miri. Shijoni komoditetin e parketeve Floreco dhe gëzoni cilësinë e tyre superiore për gjithë jetën. Floreco nga Veko. Përzgjedhje e zgjuar, Hotel Number One. Make your best choice. Oferta mere, kompjuter Siemens me procesor Intel Dual Core me 2 GB RAM, hard disk 80 GB dhe monitor flat 18 polësh vetëm për 120 euro ose 16.900 lek. Përfitoni nga oferta mere, e cila do t'jetë limituar dhe vetëm tek dyqani pran Alpo Televizion. Porositi tani në numrin 069-53-06-570 dhe transporti dhe montimi do të bëhe falas.